Kaci është konkurenti më i ri i sezonit të ri i cili ka startuar prej pak ditësh. Pa dyshim që të gjithë konkurentët ka marrë një vëmendje mjaft të mirë nga publiku, por vëmendje më të madhe e ka marrë konkurenti Argent. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili, pa dyshim që ka marrë zemrat jo vetëm të vajzave, por edhe publikut jashtë, me zemrën e ti të mirë dhe sigurisht me fjalët e ti, Argjendi ka arritur të pushtoj zemrat e të gjithve, duke numëruar edhe një numër ndjekës goxha të madh në profilin e ti në Instagram. Por, Argjendi dje mori kërcënime, sot, përsëri me probleme të reja, ja cili është problemi i radhës e ti. Kam që dje që nuk arri të pranoj më asnjë nga kërkesat për të më ndjekur në Instagram, jam bi 20.000 ato që prestin ti pranoj dhe më shkruajnë sepse unë nuk e bëj, më vjen shumë keq, të provoj të zgjidh problemin sa më shpejt, ju përqafoj të gjithve, faleminderit shumë për supportin, është shprehur Argjendi.